Lamurtari dhe Skënderbeu do të përballen sot në orën 17 në një ndeshje mjaft e rëndësishme për fatet e të dyja skuadrave për këtë sezon në Kupën e Shqipërisë. Blonjanët po kalojnë një moment të vështirë teksa rrezikojnë të bien në kategorinë e parë. Të besuarit e gjokës e shohin si shpresën e vetme për të shpëtuar një sezon që duhet harruar sa më parë. Lajmi më i mirë është se Kuqezin e Vlorës do të kenë në dispozicion të gjithë futbollistët pas rikthimit nga dëmtimi të sulmuesit Arbër Abil Aliaj dhe mesfushorit Zeqiri. Blonjanët do të luajnë me formacionin 4-4-1-1. Në por do të jetë Moçka, në mbrojtje Sakaj, Dushku, Veliu dhe Mici. Në mespush do të jenë Lika, Telushi, Lena dhe Begaj, ndërsa Zeqiri do të mbështesë të vetmi në sulm Arbër Abil Aliaj. Skënderbeu nga ana tjetër do t'i gëzohet rikthimit të kapitenit Shkëmbi. Në sulm pritet të luajnë si gjithmonë Dyshja, Pejx, Ribaj. Formacioni mundshëm është 4-4-2. Në por do të jetë Shej, në mbrojtje Radas, Bici, Gvozdenović dhe Dimo. Në mespush do të jenë Sabien Lilaj, Blendi Shkëmbi, Gjergj Muzaka dhe Alikaj, ndërsa në sulm Pero Pejx dhe Ribaj.